Pra, unë po pregadisim fileto pule, por e di që edhe ju, edhe në shtëpinë time të preferuarat janë filetat e pulës me salcë. Sot do ta bëjmë në një salcë pak më ndryshe. Unë këtu kam bërë gati 8 fileta pule, të cilat i kam prerë pak më të holla, që të zihen dhe të pjeken më shpejt. Dhe tani do të vazhdojmë që t'i marinojmë. Për t'i marinuar filetat e pulës, do të përdor një herë hudër, por hudrën preferoj që ta përdor në pluhur. Vazhdojmë t'ju shtojmë nga pak erëza të përziera. Dhe tani me duar, vazhdojmë kështu t'i bëjmë njëra mbi tjetrën. Dhe tani, ajo që do t'i jep shijen unike dhe do t'i ban të buta shumë, është kjo salca Sweet Barbecue. Mund ta gjeni edhe me marka të ndryshme, unë po e përdor nga ky lloj. Me të vërtetë jep një shije jashtëzakonisht të mirë, sidomos mishit të pulës. Shtojmë nga pak mbi secilën njëherë. Vazhdojmë tani me ndihmën e një brushe e përhapim mbi tërë sipërfaqen e filetove të pulës. Lejojmë që mishi të pushojë për disa minuta dhe të marinohet. Tani marrim një tigan pak më të madh dhe më të thellë dhe aty vazhdojmë që të shtojmë pak vaj ulliri, dikun 2 lugë gjelle. Tani tek tigani me vajin, i cili është nxehur pak, vazhdojmë i shtrojmë filetat e pulës. I fërgojmë për disa minuta në të dy anët derisa të skuqen mirë filetat e pulës. Vazhdojmë në të njëjtën mënyrë, i fërgojmë edhe pjesët e mbetura të filetave të pulës. Tani, në tiganin e njëjtë, vazhdojmë të shtojmë një lugë gjelle me gjalpë. Dhe gjitha shijet që kanë mbetur mbrenda të mishit të fërguar. Tani mbrenda në tigan shtojmë një qepë të bërë në rende imët. Vazhdojmë e fërgojmë qepën për 3-4 minuta derisa të zbutet pak. Pasi qepa zbutet mirë, fërgohet mirë dhe karamelizohet, vazhdojmë që të shtojmë tani produktet tjera. Menjëherë e shtojmë kremën e kuzhinës ose hopla dhe në total do të shtojmë 400 ml. Pasi kemi sasi të mjaftueshme të filetave të pulës dhe duam që të na mbetet pak me më shumë salcë gjella. Shtojmë edhe një gotë çaji, 100 ml ujë. Shtojmë edhe 150 gram krem djathi. Mund të përdorni krem djathi Philadelphia, mund të përdorni edhe shmant, pavllok ose ajkë. Përziejmë mirë tani, derisa krem djathi të shkrihet pak te salca. Tani vazhdojmë që të shtojmë kryp, unë do të shtoj vetëm një lugë të vogël çajit me kryp, për t'ia theksuar shijen, do të shtoj edhe pak kopër të thatë. Tjetër, nga edhe shton më shumë, kopër të thatë, nuk e mat, kështu me sy, por dikun përafërsisht një lugë çaj. Nëse nuk keni kopër të thatë, mund ta zëvendësoni me nenexhik ose me rigon. Tani është koha kur do t'i rikthejmë filetat e pulës përsëri mbrenda në tenxhere. Në tenxhere do ta rikthej edhe lëngun të cilin e kanë lëshuar filetat e pulës duke pushuar pasi janë fërguar. Dhe tani vazhdojmë në zierje. Nuk e mbulojmë me kapak, por vazhdojmë që t'i ziejmë kështu zbuluar në zjarr mesatar, dikun përafërsisht 10 deri në 12 minuta. Ndërkohë që filetat e pulës zihen, unë do të bëj gati pilafin. Recetën e pilafit e kam paraqitur disa herë në videot e mëhershme, nëse ju intereson që ta përgatitni dhe ta gatuani edhe ju. Por ju mund ta shoqëroni me gjithçka sipas shijeve të juaja, duke qenë ato patate të pjekura, patate pire, pilaf ose makarona. Dhe të dashur miq, filetat e pulës tani janë gati. Si në çdo video recetë, po ashtu edhe në këtë video do ta bëjmë demonstrimin e recetës nga afër.